Mirëmëngjes, ja ku erdhëm sërish në studio. Dhe ne kemi këtë zakonin që bëjmë para intervistën. Po, bëjmë mua pet një. E kemi nisë në fakt. Kreshnik të pore, mirëmëngjes, mirëmëngjes. E shikoni, të themi, më duket që është kampione dhe bodybuilding, vetëm nga muskujt e ti. Po ato muskujt ka një histori të mbartër. Do më thënë, ke një histori në shpatë, mbi shpatulla. Dhe në fakt, ne si shpo e thoshim dhe për para se të nisim intervistën, që si duket do njerë për njerëzit është, mund të kesh ndërtuar një karrierë shumë të gjatë, mund të kesh fituar gjitha të trofe, kampion absolut në bodybuilding, por mjaftojnë do njerë këto videot shumë të shkurtra, shumë koncize në rjetet sociale për të bërë të jetë viral dhe për të prezentuar për një publik më të gjerë. Dhe në fakt, duke marrë shkas nga një postim i joti që në moshën 16 vjeçare, kur ti doje pa tjetër që të bëje muskuj të ndërtoje trup, dhe atërë nuk e kështë menduar ka gjatë, bëse e gjithë të rinë të ndë? Jo, ka gjatë. Fjesht, doja të shtoja pesh, pasi isha shumë i dobet, paka shumë ka që gjatë, sa janë të një, isha 57 kile, edhe doja pa tjetër që të pesh. Kështu që aty njësi dhe rruga, në më thëmë fillim kam pas ushtruar në kushtet e shpis, kemi pas një shpi private në borë, aty ka pas vlaj, kanë qenë ato rotat e trenit atëherë, nuk e di në këtë dhe të majhë. Rotat e vagonave trenit. Po, pra. Edhe, pas taj është diçka që në gjithë ose jo. Po, kjo të kaloj në fiksim, pas taj, se ti thua që kam kaluar në periud depresionit, të kaloj në fiksim nga njërësit kjo gjë, apo nga vetja jo? Nga që isha shumë i dobet, nuk ndihesha mirë me vetën, doja pa tjetër që toja pesh. Pas taj, do më thëmë, filloja haja në mënyrë të sforcuar, aqë sa arrita nga 57 kile, 16 vjetës, 19 vjetës, 136 kile. Wow. Dhe, pas ke shku nga ekstremin ekstrem, kështë një ka? Nga ekstremin ekstrem. Po, ndërkoj që shtoje pesh edhe ushtrohesha? Po, ushtrohesha, po nuk mungesa informacionit për ushqimin, soli gjitha dhe shtim peshe, do më thënë kalori. Do më thënë, nuk është se e kishe mas muskulore? Jo, edhe mas diamore, normalisht. Sepse nuk ishte e kontroluar regjim ushqimor. Fast food e mbëlsira. E mendoj se unë po do ha ushqime, po të bëj këto ngritjet të peshat që kam kryuar në shpi, mund t'ja rritë bi një trup të mirë. Po, pa tjetër, po. 70% është ushqimi, do më thënë 70%. Suksesi është ushqimi. Kur e ke ngrënë suflaqin e fundit? Këto ko? Së në bajë mëndë. Ka të disa go. Tiv t'i vazhdojnë, jenë djetë vazhdushme? Jo, ne në bajë si të tush regjim ushqimor. Paka shumë do me thëmë, do të plëcojmë ditë ato gramaturat e proteines, të karbohidrateve, po që herën basë herë, kur nuk kemi fazë gash, normalisht, hajmë dhe dhe ushqimi. O Kristi, kësa ti e rritë në një nga zonat më karakteristike, më historike të Tiranës, apo jo, domethënë, zona Selvijës, pazari i ri, gjithë kjo lagje këtu. Tani, ka dhe festa më burë, ka dhe njërës si të ftojnë, këshu, do më shqepi më dhe me angër. Aty e i rethum nga qebaptoret, nuk po flasë nga ushtimi rrugës. Buke qofte dhe birë, aty ka... Pra, këtyre si a bënd, ty, domethënë. Edhe ato e ha normalisht, po që jo në mënyra e shpesht. E, dhe mënë, ti e gjithë kohës me frena dore. Periuda që ti duhet t'eshtë strikt me regjimin, është diku këtë 12 javë, 10 javë për para garës. Për para garës, këtë për garët. Po, mu të them, se ju s'keni garë gjithë vitin. Jo, dhe më thënë, 2 një avë, 3 një avë, nuk përbën asë një problem. E, po mirë, atër e thashtë se ishit që jetonit si balerina, thashtë jo, ka dhe njërës që janë ashtë fiksuar, dhe më thëmë. Po, në ekstern. Unë nuk futëm ka të. Jo, shumë mirë. Dhe të shio është dhe pak jetën. Normal përse, tani fillon gara, fillon të ka pasaj, vetëm vez, gjokës pule, konservatoni, si që kanë ca djetat që diqme, dhe. Ndojët pjesës, me që se imit e pjesa e filimit të, në fakt, sa e vuan të bashkë me ty familja jo, të thoshë ndo njërë që po mirë më po, s'ka gjëse, do rritesh, do kryosh trup, do i bëshit e ka. Jo, ku fillova, bitveja, në gjatë shëndet, atër e filluan dhe ato të shqetsojshin, se s'ishte normalit, në më fëmë, pas të ka qenë dhe mungesa informacionit këtyre suplementeve, si që janë proteinat dhe këto, që janë thjesht suplemente ushqimore, që njerëzit gjithmonë kanë qenë kundra. Pikërisht, pse njerëzit ishin kundra dhe përse ti ke thënë herë pasherë që ty të kanë sulmuar mos pi proteina, mos bëj këtë, sepse ti në rrezikon mos bësh baba nesër, do ndikojnë tek shëndeti jotë, tek trupi jotë, tek ardhmja jotë. Vjen gjithçka nga mungesa e informacionit. Çdo gjë. Do të thonë, sot jetojmë në një epokë ku me një klikim mund të marrësh çdo informacion në internet,
mjafton të informohesh pak edhe... Nëse se, në këtë mëri informacioni ka gjithmonë edhe gjëra jo të vërteta dhe të dizinformojnë do njëherë. Dhe unë me sa kam dëgjuar, kjo pjesa e proteinave, suplementeve artificiale nuk është e rekomanduar. Edhe sot. Ato janë suplement, do më thënë, ato janë i futen njerëzve të ndimë, si do mos sportistave, pasi për shumë të marrë një futbolist, rastin më të letë, vetëm nga humbja e mineraleve, gjatë djerës ose që i kur luan futbol, do më thënë, e ka të pa mundur t'i zëvëndësoj me ushqim, duhet marrë pa tjetër multivitamina, si që anë njëmi duke folë për integratorët, do më sepse integratorët, përdoren, janë që janë para farmaci. Në Amerikë, në Kanada, përdoren masivisht. Masivisht integratorët, pavarësisht nga mosha e tjera. Në Europë është pak më diskutueshme. Ne ngatrojmë suplementet me simulantët. Ky është problemi ynë, do më thënë. Dhe prandaj, kur i shohim ju që merrni ato lugët... Me proteina. Me proteina, atë lurin e bardhë, do më thënë, edhe këshu, aty pastaj... Për këta janë integratorët. E për këta janë integratorët, që ju i përdorni gjatë stërvitjes edhe jo vetëm, do më që e tresni në ujë dhe... Stimulantët pastaj janë diçka tjetër, po edhe stimulant ka plotë sportistë elitarë që... Mi pra, që pastaj është diskutim tjetër, cilët ne nuk kemi dijet për t'ju futur, sepse ju merrni me një lloj sporti, ku janë pranishme dhe... Jo vetëm simulantët, po edhe gjëra tjera. Për shumë, një nga historitë më të famshme është i Sylvester Stallone-s, që në Australi janë ndaluan të futej me stimulantët që i përdorte. Por, këta janë të vjetër në këtë loj sporti, aty është e, po shko të 80 vjeqë. Nuk është e... Jeton. Jeton dhe jeton mirë. Pa diskutim. Vazhdo më bën filmat, kjo është... Por, kjo nuk është vetëm kjo pjesa jetës tuaj. Bërni stërvitje. Ja, normalisht. Bërni dietën e këshu maralë. Së është kjo pasi... Jo vetëm Shqipërim, vë gjithë bodhën, kjo është një sport individuale dhe nuk është se ka në një, si thush, benefit shumë të madhë. Dhe më thënë që ose ti do i fokusohesh 100% dhe të bësh vetëm këtë. Më shumë është si sport pasioni. Si hyre këti sporti, se nga ka qënë tjetër zhë, besoj që ti të shëndosheshe, të bëje muskuj, ti shënë në gjendje të... Pasaj fillova të marrë informacion, basaj rrida të peshën time maksimale, fillova me ushqimet, regjimet ushqimore, kardion, që është ECM pist, ose... Fillova një palestër të mirë fjellët. Po, po, kisha filluar palestër. Ishe gjithmonë me qëllimin për të bërë një trup normal, jo për të konkuruar si bodybuilding. Po, në fillim po, ka qina imazhi filmave me Arnoldin, që tjetë në të përshtypin e mashkullit alfa, me muskuj, me... Plus që edhe vlaj me madhë që ka qenë, vlaj me madhë se unë ushtronte, edhe pak nga i. Por, se kështë menduar në njërë që jo vetëm që t'ishe pjesë në bodybuilding, po të dilje kampion. Jo, jo. Është një pasion që të ngjit. Kanë qenë dhe disa, asa të tërës, s'ka qenë kjo epoka internetit, kanë qenë revista. Shukonim revista. Kjo e të mëna me muskuj, si kanë bërë muskuj. Më thënë, është ajo që të thash, mungesa informacionit. Shukonim atë që i bënd të reklam një suplementi, një proteina, për shumë dhe me ndonim se po të pinim një sajo të bëshim, po. Bëhe direkt, po jo, me shumë pun, duke në dhe nga video në fakt që ti... Sa vjetë të bë Që nga gara para, për shumë? Jo, që ke filluar të ushtrohesh. Gati 20. Gati 20 vjetë, me shumë. Dua me 2 muaj, në. Pastaj. Jo, mund të arish një rezultat mirë edhe me 3-4 muaj. Dhe më thënë që fësë në banë regjimin, shkon në palestër 5-7 javë. 5-7 javë? Në ndryshon këtë gjë. Sa orë në ditë ushtrohesh? Ose më sakë, kur ke gara, sa orë në ditë ushtrohesh? Dhe kur nuk ke gara, sa orë në ditë? Një vetëmi ndryshim kur kam gara, Ushqimore? E kardios, që është tes, gati 1 orë, që është ECM pist, malore. Po unë stërviti zakonisht bëjmë afat zjatër kohorë, shumë nuk e rekomendojnë, po bëjmë minimumi 3 orë. Nuk të 5 herë në javë, minimumi 3 orë në ditë. Dhe janë 3 orë bashka, po i ndarë në 2 herë në ditë? Jo, bashkë. Më dhe nga momenti që ju në palestër për të stërvitur, deri në fund janë 3 orë. Vë gjatë procesërës? Vedem fazën e garës, ajo kardio, që përmënda, ajo e bëjë, do me thëmë, pastaj veçmas. Në më në shkon 4 orë. E cilë me stomak vosh, ose ndarë gëvonë, do me thëmë. Bo, tortur më duka, që e dëgjoj edhe më t'ingëlloj një lojt torture në vetë.
Por tortur për atë, po tortur dhe për shpinë, mëse duke pra, më gjuat pra, gati. Ata të shpi si i kam pritur. Se, në fakt, edhe nga komentet, por edhe nga kuriositeti personal, sa të ka ndikuar ty sidomos pjesa, që njeri mjafton të thua që i ishë ndoshës e i dobe, fillon edhe e mendon psikologikisht. Jo më të thonë pastaj që po pive këtë proteinën, po bërë këtë, nuk do bësh baba, dhe ti sot ke një vajzë. Po, po. Sa i ke menduar psikologikisht të gjë? E ke përjetuar? Gjithmonë, do me thënë janë njerëzit që, okej, në basë edhe jo drejt për drejt, po lafet si gjojnë që më spi këtë e zdo bësh këshu, më spi atë e zdo bësh... Mëndojnë gjithmonë të ndalojnë të arishën drën tënë dhe të pengojnë. Në ke një vajë si drita. Po, se të bugër e paske me gjithme ato. Duket i që i ke vogël në raport me të të të. Po, një ka shumë shumë. Mirë, sa ke atë të pjesën e muskullit, ajo është e gjitha, po. Vajzëm do të afutisht palestrë, ja. Bashortja është fanse e palestrës? Po, është. Sa të kanë ndihmuar muskullit për gjetur dashurinë e jetës gruan të ndë? Nuk besoj se më kanë ndihmuar shumë, pasi për mu është... A mos e kur të ka parë në fillim, ka thënë një qikë që se pas ka ca muskuj këtë shumë. Jo, pa në për shtypi. Po, pa në më rrështë. Êshtë dy dhoma i guzhinë. Jo, se ndo njëherë dole kunder ta, se ka goca që nuk i preferojnë meshkujt me shumë muskuj, kështu. Shumë që përndaj të pyta sa të ka prish puna, po të ka ndihmu. Êshtë intervista autobiografika Romin. Se jam kurioze. Jo, është vërtet. Më thënë, ka shumë vajza ose femra që i dukesh i egzageruar. Të kanë thënë njëherë që ndoshta i e mbi normalin i egzageruar. Shumë herë. Qa përgjirë u këthe në ti? Êshtë pasion i ime dhe në qofë se si u pëqen juve, më pëqen mua. Gjese cili... E rëndishme është dikujt i ka përqyrë. Gjëkësha është partnerja jote sot në kraun të në, gjëkësha besoj që të ka shëndruar dhe në ato momente që ti ke kaluar këto peripecit me aksidente, me pasionet të tuat të tjera, apo jo, se shkistoria... Te kam kaluar më përpara. Përpara, ha? Përpara, po. Po me e ke pjesë të CV-së të ndë, biografisë të ndë. Një pasion tjetër imi është motori, edhe... Dhe me thënë, kur kam bërgarën e parë në 2012, pas të jam shkëpu disa vjetë, pa ata një dy aksidente me motor, fyva këmbën, vura hekura në këmbë, u operovë, fillova së tërë vitën, i fyva brënda hekurat, një dy vida. Shumë e thjesht për të thënë, feva dy vida. Të të thusë ka ikte generiku, një dy vida. U operovë prapë, edhe prapë hipe në motor. Po, pas të taj hapa, do me thënë, një palestër time, si të thush, kështu që u shkëputa disa vite. U riktheva prapë pas tajnë pas disa vite. Edhe kemë bërë këtë të kavilje e këmbës. Nga foto që përshua. I ke akoma ekurat në këmbë, apo i ke e qërtashme? Kam vetëm një gjusën vide që më kanë gjelat. I ke gjusë vide që kanë gjelat. Lere, mos e në gjitha të. Së mësu tani të këmbë ato. Vetëm vare se që nga rkes e jeb. Jo, nuk ka probleme, peshat s'ka probleme. Nuk ka probleme. Po s'ke rezikuar një moment për këtë të të thyen dy vida në këmë, të kesh këmë me hekura, edhe është më te për të kesh pasu dhe probleme me krahërorin, apo jo? Po, kam këputur 70% të muskullit, një aksident tjetër. 70% të muskullit, po? Dhe të vazhdosh mos e që është dorë. Po, për mi, ato e ke këputur sepse e ke ngarkuar, do. Jo, nga aksidenti, nuk ka lidhje me sforcimin, do me thënë. Dhe prap... Pasioni, do me thënë ka qenë edhe kjo pjesa që këto aksidentet dhe njerësit që thonin që nuk ja del do të më, kuptonë se... Po pra... Po me të drejtë, me të drejtë, apo jo? Te këto puna motorave ndoshta kam pasi qik drejtë, me thënë drejtë, po... Jo, se ja del do të më për të fituar, do me thënë. E, mirë, mirë, po... Ndërkohë për të fituar për dhe në gjitha kategorit ma dje. Të thonë do njëra të sportistët e tjerë, po ikë mos merë pjesë në lërë neve të marim në një qmin të vitë. Në vitet e fundit, në qofë se e merë një vesh që dilja ungarë, nuk garone. Kur do garosh sërish, kur do i këthej? Po, këtë që të vinin. Ndoshta vitin tjetër. Ndoshta. Ndoshta. Vetëm kompeticione komptare, apo dhe në kompeticione ndërkomptare? Po, komptare, pasi ndërkomptare, si thash, më ka pengu edhe kjo ana, pasi është asimetrike, në gjë bjenë sy pektoralit, po që këtu në Shqipërisë është nivelli aqë. Mua më duket, më shkryu për shtypja që me këtë trup që kesë të kemë më nevoj të bësh para përgatitje për garën, mjafton të shkosha atje dhe është... Ja, sështë aqelet. Ka shumë detaje që duhem pa tjetër të ndjekës dhe më thëmë për 10 javë. Pse, ti e ketë formuar gjatë trupin? Po, po, është, dhe më thëmë, kur del në garë duhet kesh një body fat 1% diamit, diku ke
4% minimumi. 4-5% minimumi, ose 3%. Pra ju duhet të thajë. Logaritë në detaje. Okay. Po. Dhe më në gjë që do të thotë që shkarkoni lëngjet, pini pak ujë. Vdekim vjamim, shkarkojmë lëngjet. Është një torturë, vërtet. Ju e dini si e bëjnë. Janë disa procedura që... Ti përdor motor ndërkohë që flasim? Përdor një motor sa për Tiranën. E, për Tiranën, jo motorat e më dhe jemshës. Dhe shme e pyt ku e parkojnë që të të shponim goma. Dhe e këtë dalë për të mështë në të zhërru ka partit. Jo, për ti këmë të shponim goma, së tupim më të mështë. Tani kemi dhe gocët, dhe mështë do të dymë shponë motorat. E kanë të shuar vajza jote pjesën e jetës të ndesportive, por edhe atë ditore? Po, e kanë ndryshuar. Normalisht është jam e përgjeshëm. Nuk mendoj më vetëm për vetëm, po... Me zërë për e ti një shpita. Kam dhe dikët tjetër që jam përgjeshës, kështu që... Po, ka që qëtje dhe njetë në përdiqme të... Dume nuk... Zagonisht po. Zagonisht po. Por nuk më shkelin kallo. E pra, do me thë, nuk ke nga të telefonatet të shokve që gjë se kam shër me njonin këtu ishëm nga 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 duan të arrinë një masë muskulare të aktuar. Rasti më i vështirë që ke pasur, që ka qenë ose shumë i dobët, ose shumë i shëndosh dhe ka arritur të adopsosh dhe nësa ko? Rasti më i vështirë janë këto që janë dembele. Duan të arrinë diçka edhe... Dhe duan shumë e magjinë. Pastaj s'po vidot sot se kam një punë, pastaj s'po vidot nesër, apo sot e të isha regjim. Rasti më i letë janë sportistat. Sepse janë dedikuar edhe mjafton dhe më thonë, të thuash që farë të bëjnë edhe... Po flisja më shumë për shtim peshe ose heqe peshe, për shumë, rasti më rëndë në sensin ka qënë 160 kg, për shumë, dhe e ka arritur të adopsojnë. Ka këtë gjë sukses, për shumë, muajt e fundit në palestrën ti merë dikush nga Shtetet e Bashkuara, ishte alkoholizuar, ishte shumë bipesh, se nga ti nuk e di 120, ka shkuar 90 ca të shi, më pak se 3 muaj, edhe ka ishtë dorë dhe nga alkoholi totalisht. Vërtet, vetëm nga përkushtimi në palesi dhe për të... Dhe për të sënë që duhet të... Duhet të ndashë më ndërë. Në mendoj që instruktori ka gogja rol në marjen sërëzisht palesrës ose... Ka influencë, po influencë ka. Për shumë, mendoj që një instruktori rep do ishte më i bindë shumë apo një motivues. Më ti të repti si vjen tjetëri pas nëse. Po dhe ati neglijenti si shkonë më për shumë. Po jo, po duhet të ngarkosh gradualisht, nuk mund të ngarkosh me një herë, sepse pas të mërzitet një robi. Duhet instruktorët si motivues, po pra, si motivues, duhet të punojnë me mëndjen e atyre që vinë. Si po flasë ekspertë e ka me 50 vite. Motivoj do më thënë që ti të arish ato objektivat që i ke vënë vetës. Kur ti një gati dorëzohesh, të thot që mos dorëzohesh se ti për këtë e filove, të arishë aty ku do, kështu që. Do t'i shenë do njërë dorë nga sporti, nga palestra, nga këto steritit e përpismë? Nga sporti, po, sigurisht, po. Nga steritja besoj se jo. S'të bën të ndalesh asin loj thyrje, asin loj të rejshje muskulare, asin loj nga të ngërqet. Është, si ta them, addiktiv, e kupton? Është, do më thëmë, ti aty heqë stresin, ndjesh i lirë, nuk e di, është diçka si njerëzit që përdojnë këtë dhjunë. Pinë duhan ose... E rëndësishme është që ishtë dorë dhe nga veset. Lidhet një riu me atë dhe pas taj nuk jeton dot, pa ushtruar. Po është diçka jote, a pjesë e jetës. Po pra, këtë pa mundur pa i kaluar 2-3 orë në ushtrim. A që tepër që ti drejtor një palesër dhe ajo të një të shkëtyre edhe profesion. Të zdo është atje, do. Dhe je gjithë kohës atje. Po ti kur stërvitesh, herët fare në mëgjes, apo... Jo, se jam shumë person në mëgjesi, më të drejtë. Në brëmje vonë, kur ka... Ishte me kujnë kjo, më duke. Me zortë kemi që nga gjumë. Stërvitem diku nga ora 4, paka shumë të mazdite. Zgjedh një moment që në palese ka njerëz, apo kur je pëthoj vetëm? Jo, s'ka shumë njerëz në të rarë, po... Jo, shumë njerëz, nuk më përqenë shumë... E se nuk do foto, gjërat e këto, do... Më thëmë, du të fokusohem në të stërvitin që bëjë dhe... Stërvitin më mirë kur jam vetëm. Normal, të një e treneri vetës, të një ke informacion, nuk e më si që ishem. Pa diskutim. E, Krishti, falemderit shumë që ishe sot. Falemderit juve. Dhe që ndave këtë histori, edhe për shumë të rinë, në fakt, që kanë menduar dhe janë dorëzuar një moment, dhe kanë dëgjuar fjalet e njerëzve. Dhe të heshin dorë nga fjalet e njerëzve, ndishtë një dëgjuar një ekspertë. Mjafton
Vetëm vetja jote besosh te ëndra jote dhe mund të arrish çdo gjë. Pa diskutim. Kur e thua ti. Po ushimet apo? Le të mendojmë në shembull, besoj se Krishtik është shembulli më i mirë për të marrë. Faleminderit shumë që ishe me ne. Shumë të falë nga shtëpia, Krishtik. Ne tani do të kalojmë tek Jax Jones, You Don't Know Me.